Të gjitha shpenzimet e prishjes së ndërtimeve pa leje do të shlyhen nga ata që kanë abuzuar, duke ndërtuar në kundërshtim me ligjin. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, deklaroi se së shpejti do të përgatitet një paket ligjore, e cila do të parashikojë penalitete për ata që kanë ndërtuar pa leje. Nga tani e tutje do të propozojmë një paket ku përveç se do të zgjobiten ata që vandalizojnë, ata që ndosin dhe hedhin plera, ata që okupojnë hapësirat publike, por do të marrin dhe faturën se çfarë i ka kushtuar qyteti Tiranës për ta sjellë në terezi dhe për ta sjellë në originalitet ata hapësirë publike ku kishte një ndërtim pa leje ose ku kishte një zaptim. Edhe një herë kryebashkiaku Veliaj paralajmëroi se aksioni për lirimin e hapësirave publike do të shtrihet në të gjithë kryeqytetin. Katrimi i Tiranës nuk ndodhi në një ditë. Kjo do të thotë që edhe ndërtimi i Tiranës nuk do të ndodhi në një ditë. Pra do duhet që të marrim kohën e nevojshme që të sjellim gjërat aty ku duhet të jenë dhe aty ku meritojnë qytetarët që të kenë. Kjo është arsyeja pse kemi filluar me disa operacione, siç është ai në njësin 5, të cilën do ta vazhdojmë në të gjitha njësitë e Tiranës, përfshirë njësin 6, por kjo do të thotë që teksa ne po mbarojmë punën në njësin 5, njësia 6 duhet bëhet gjithashtu gati për këtë operacion, që është një operacion i detajuar lagjëm lagje. Deklaratat e Veliajt u bën në prezantimin e administratorit të njësisë bashkiake nr. 6 në kombinat Adriatik Merko. Do sillim Terezi Tiranën.